Zgjedhjet prezidenciale dhe parlamentare në Maqedoni të Veriut mbaruan fitues doli VMRO DPMNE, e cila ka grumbulluar plot 58 deputet nga 120, sa i ka gjese parlamenti Maqedonisë së Veriut, ndërsa në taborin shqiptar fitues është Fronti Evropian me lider Ali Ahmetin me 19 mandate, duke u rënditur forca e dytë me numër mandatesh në nivel republikan, ndërsa në raport me koalicionin e partive opozitare shqiptare, prin me një diferencë prej 30.000 votash nga koalicioni Vlen që ka marrë 13 deputet. Pikërisht koalicioni i partive puro shqiptare pritet të jetë pjesë e qeverisjes së re, që kanë kupton se BDI dhe LSDM do të shkojnë në opozitë. Ali Ahmeti dhe zyrtarë të tjerë nga BDI për këtë fajson Albin Kurtin, gjëja se është kyçur direkt në zgjedhjet atje. Donse është e qartë se Kurti ka qenë mbërtetës i koalicionit Vlen. Madje kryeministri Kurti shihet si kumpar e koalicionit Vlen, ku janë mbledhur shumica e partive shqiptare. Për të rivalizuar BDI-n Ali Ahmetit, vetë Kurti asnjëherë nuk e ka pranuar direkt përfshirje në këto zgjedhje. Për shumë duket e papesueshme dhe habitshme koalicioni i Vlen me VMRO DPMNE për faktin se zyrtarët Maqedonas së kësaj të fundit nuk i shohin shqiptarët me syesh pozitiv. Besoj se arsyeja kryesore ka të bëjë me faktin se kundërshtimin të Ballkanit të Hapur, për cilën Kurti mund të jetë zytur për të mbështetur Arben Taravarin për koalicionin në fjalë. Pas 4 vitesh në këtë post, nga shtatori Miroslav Lajçak nuk do të jetë më i dërguar i posaçëm i BE-s për dialogun. Lajçak pritet të emërohet për ambasador të BE-s në Zvicër, post të cilin si pas të gjitha gjasave do ta ushtrojnë nga shtatori, mirë po derisa ka ende rrugë për të bërë deri tek një marrëveshje finale Kosovë-Serbi. Kush do të zë vendin e përfaqësuesit slovak, deri më tani është përmendur emri i presidentit sloven, Borut Pahor, madje vetë ish presidenti i Slovenisë Borut Pahor, ka shpallur kandidaturën e tij që të jetë emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi. Ai ka deklaruar se ka zgjidhje për problemin dhe se duhet bërë diçka që dialogu Kosovë-Serbi ndërmjetësuar nga BE-ja të aktivizohet, pasi shton se ka ngecur. Unë jam mirënjohës se të gjithë për mbështetjen e tyre, madje dhe atyre që s'kan reaguar, e që do të mund të kishin një koment kritik. Kështu që u kam ndjenjën se gëzoj këtë mbështetje në Sloveni dhe kjo do të thotë shumë për mua, po përgatitem me shumë kujdes dhe përgjithësi. Ndoshta këtë javë, kandidatura ime do të udhëtoj nga zyra ime dhe Ministria e Punëve të Jashtme për në Bruksel, në të cilën do të shpjegoj arsyet pse ndihemi i përshtatshëm për të zgjidhur këtë çështje. E fundit, por jo më pak rëndësishme, Slovenia, ashtu si unë, më duket mua, ka status një ndërmjetësimi të ndershëm. Kryetarja Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi Sonja Biserko, ndërsa ka komentuar vizitën dytitore të presidentit të Kinës në Serbi, Xi Jinping, ka potencuar se kjo është dëshmia më e mirë se Serbia nuk po tregon vullnet politik për të iniciuar reforma të cilat do të krijonin një nga shoqëria demokratike dhe as dëshirë reale për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Me këtë vizitë sipas Biserkos është bërë qartë se Serbia është më e gatshme të shërbejë si kali i Trojës për Rusinë dhe Kinën në Evropë. Vizita e Xi është mesazh i më tregues për perëndimin, aq më tepër që vizita pasoi më njëherë pas shënimit 25 vjetorit të ndërhyrjes së NATO-s, gjatë së cilës u godit dhe ambasada kineze, për të cilën amerikanët kërkuan falje dhe pranuan se ishte një gabim, ka thënë ajo në një intervistë për gazetën serbe Danas. Në vlerësimin e saj, presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka vendosur Serbinë në pozitë në një partneri servil, i cili pret që Kina të mbështesë aspiratat hegemoniste të Serbisë. Si Rusia, ashtu dhe Kina dhe Serbia janë vende revizioniste që nuk pranojnë rendin aktual veçanërisht kufit e vendosur pas luftës së dytë botërore, prandaj kjo vizitë dërgoj një mesazh negativ për të gjithë rajonin, ka shtuar ajo. I deleguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Escobar në një konferencë për media, tha se vizita dytitore e presidentit të Kinës Xi Jinping në Serbi po ndodh në kohën e duhur për të rritur tensionet në mes Serbisë dhe pjesës tjetër të komunitetit perëndimor. Profesori dhe doktori i marrëdhënieve ndërkombëtare Enver Bytyçi në një prononcim ka kritikuar ashpër kandidaturën që Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë në UEFA dhe FIFA, që së bashku me Serbinë ndjen organizatore në kampionat evropian për grupboshat U21. Nuk kalon shumë kohë dhe ne dëgjojmë lajmin e radhës të hidhur për bashkëpunimin të ngushtë të shtetit shqiptar me shtetin e Serbisë, pa marrë parasysh asnjë sentiment apo interesat e vëllezërve tanë në Kosovë. U bën 11 vite që mesërisht do javë ta jepet në tavë një lajm i tillë, prej promovimit të librit Kurbani në Beograd, prej spektaklit të Provokacia, e deri te lajmi se Federata Shqiptare dhe Federata Serbe e Futbollit, pas kanë aplikuar së bashku që kampionati evropian i vitit 1927 të zhvillohet pikërisht në Shqipëri dhe në Serbi, shprehet më tej Bytyçi.
Sipas tij, Shqipëria para se të bëjë propozimin me Serbinë është dashur të flasë parë me Kosovën. Kur dikush shtroi pyetjen pse jo në Shqipëri dhe në Kosovë, thanë se Kosova nuk ka infrastrukturë të stadiumeve, por nuk thanë se ka biseduar apo jo me Federatën e Futbollit të Kosovës apo me qeverinë e këtij vendi, nëse ato janë të gatshme ta përgatisin infrastrukturën e stadiumeve moderne. Unë besoj se Kosova do të sakrifikonte miliarda nëse do të ishte pranuar për Euro 2028, por ku shpyhet sa Tirana as Belgradi. Asnjëri prej këtyre qyteteve ballkanike nuk pyet në Prishtinë. Prishtina është e huaj për Tiranën në tjetër masa edhe për Beogradin. Nuk është çuditshme ndonjë ditë të njoftohemi se qeveria e Tiranës vendosi sinjorin e pavarësisë dhe zhdesisë Kosovës, se kryeministri Kurti nuk ka pranuar projektin e Tiranës për asocionin. Tekson Bytyçi, si sot ai ky veprim i FSHF është fryrje për gjithë shqiptarët. Kosova e çoi Shqipërinë dy herë në kampionatin evropian sepse ishin janë lojtarë nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Ata shqiptarët që luajnë me zemër për nderin dhe lavdin kombëtare të Shqipërisë. Për këto zemra dhe zemrat e tifozëve kuqezi, në cilën në shumë ndërmuese janë nga Kosova, janë lënduar për qeverisë shqiptare dhe Federatës Futbollit. Një mendim i tillë është fryrje për integritetin dhe dinjitetin e futbollistëve kosovar dhe nga Shqipëria e Maqedonisë, po luajnë në kombëtaren tonë. Është fryrje sidomos për tifozët kuqezi, të cilët vitin 2027 dhe 2028 do duhet të rrihen me grushta në stadiumet e Serbisë, dhe kjo për shkak të ambicieve për pushtet, lavdije e prestigj të Edi Ramës, deklaron Bytyçi. Kreu i fundit diplomacisë serbe, tani ministri i punëve të brendshme Ivica Dačić, e vlerësoi si të turpshme dhe të egër njoftimin se Malizi do të votonte për rezolutën e OKB-s për gjenocidin në Srebrenicë. Dačić ka deklaruar për Kurtin e sotëm se është e pabesueshme që një vend ku serbët përbëjnë më shumë se 1/3 e popullsisë voton për një rezolutë që përfaqëson serbët si kom gjenocidal. Në një kohë kjo qeveri e Malizi erdhi në pushtet më së shumti fal serbëve dhe luftës së tyre. Në lirit e famshme, turshme dhe egër të Dačić, kujtojmë se në rezolutën për gjenocidin e Srebrenicës nuk përmendet as Serbia e serbët. Kryeministri malezez Milo Kospajić njoftoi më herët se Malizi do të votojë në asamblenë e përgjithshme të kombeve të bashkuara për rezolutën për Srebrenicën dhe se nuk ka asgjë kundër ose mbështetje për një rezolutë të mundshme për Jasenovacin. Ne do të votojmë për këtë, si dhe të gjitha rezolutat që dënojnë gjenocidin. Jemi 100% në përputhje me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Spajis në parlamentin e Malit Zi duke përgjigjur pyetjeve parlamentare.